Policia e Tiranës arrestoi gjatë natës së të premtes autorët e vrasjes së dyfishtë në kryeqytet ndodhur mbrëmjen e të enjtes në parkimin e një restoranti pranë urgjencës së Tiranës. Ata janë Sael Sulaj, 20 vjeç dhe Vasjel Çavo, 23 vjeç. Konflikti dyshohet të ketë ndodhur për kontrollin e territoreve të shitjes dhe shpërndarjes së kokainës, heroinës dhe marijuanës në kryeqytet, kryesisht në zonën e njohur si Tirana e Re. Madje palët mësohet se janë konfliktuar mes tyre dhe pak javë më parë pikërisht për kontrollin e territoreve të drogës, ndërsa të dy palët kanë qenë të përfshirë në aktivitete të tilla në Tiranë. Në një deklaratë për mediat, drejtori i policisë së Tiranës Ervin Hodaj dha detaje mbi hetimin. Nga veprimet hetimore është zbardhur i gjithë mekanizmi ngjarjes, nga kjo rezulton se rreth orës 19:40 të ditës së ngjarjes, dy autorë të dyshuar të armatosur me automatik Kalashnikov dhe pistolet TT, pasi kanë pikasur automjetin BMW të shtetasit Elvis Gaçaj, të parkuar në brendësi të pallateve në afërsi të lulishtës në maji, janë fshehur në brendësi të dy hyrjeve të pallatit në pritje për të ekzekutuar veprën penale. Mbrëmjen e të enjtes rreth orës 20, dy persona sulmuan mjetin në të cilin ndodheshin drejtuesi Elvis Gaçaj, 40 vjeç, Aurora Oskja në vendin e parë, Kevi Rugova dhe pasagjerja me inicialet EJ, 28 vjeç, në ndenjëset e pasme. Nga të shtënat mbeti i plagosur Gaçaj, si dhe u vran Rugova e Oskjan. Policia tha se veç armës e gjetur në lumin Lana, janë gjetur dhe sendet të tjera të hedhura gjatë rrugës. Sipas policisë, ende nuk është gjetur pistoleta TT, që dyshohet se është përdorur nga autorët e ngjarjes në atentat.